Tani, sepse shumë njerëz mendojnë që ku diun përdorimi i raketës, ana motorike është gjëja kryesore. Një fëmijë që është i shkathët, një fëmijë që koordinohet mirë, një fëmijë që e orienton lëvizjen e tij sakt, ai është një talent në tenis. Sigurisht pjesa tjetër është punë, punë, shumë punë. Mes talentit edhe punës? Puna, pa diskutim. Puna. Pa diskutim puna. Pa diskutim puna. Ne kemi shumë raste që kur kanë fillu fëmi, kanë fillu dy fëmi, një talentum dhe një jo shumë i talentum, dhe në finish ka dalë ky i punës. Ai talentumi jo, ka dalë ky i punës. E gjithmonë kështu duket se puna edhe durimi prevalon. Pa diskutim.